Harrojeni botoksin! Kjo maskë fshin të gjitha rrudhat në pak javë. Përdorimi i maskave të ndryshme natyrale mund të japë zgjidhje fantastike për dukjen e lëkurës suaj, pasi kombinimi i këtyre dy produkteve mund të jetë një zgjidhje efektive në lehtësimin e rrudhave. Me kalimin e kohës, lëkura humbet elasticitetin dhe krijon rrudhat e para. Në këtë video do të rendisim disa produkte natyrale që ju ndihmojnë në dukjen më efektive. Përbërësit: kakao pluhur, mjaltë, kanellë dhe avokado. Kombinimi i këtyre përbërësve me shkak element ushqyes të antioksidantëve përmirësojnë mbrojtjen e kolagjenit dhe prodhimin e tij. Në një tas qelqi hidhni gjysmë kokre avokado të shtypur, 2 lugë çaj kakao, 2 lugë çaj mjaltë, 1 lugë çaj kanellë. I përzieni, i vendosni në fytyrë, i mbani për 25 minuta dhe më pas e shplani fytyrën tuaj me ujë të vakët. Për rezultate të dukshme, kjo maskë aplikohet të paktën 2 herë në javë. Dhe gjithashtu rezultatet që do të keni do të jenë fantastike edhe në betejën kundër shfaqjes së rrudhave.